Leo është një kamion që ne venandimon. Makinat si ti ndërtojmë, a i na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo dit. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmit. Leo, Leo, ti jenë sjell të kju. Shikoni, kjo është rruga. Dhe kush është duke ecur në rrugë? Është kamioni Leo. Po çfarë mban në shpinën e tij sot? Drejt ti po vjen një tren. Përshëndetje, tren. Leo, çfarë do të ndërtosh sot? Çati, bloqe betoni, dritare. Mos do të ndërtosh një stacion treni? Atëhere, le të fillojmë. Në fillim, bazamenti. Dy rampa. Muret ngjyrë portokalli. Derë dhe dritare. Vendosim edhe çatin blu me vija. Lampat anës rrugës. Në anën tjetër, le të vendosim tabelën me emrin e stacionit. Dhe do të quhet stacioni i sheshit të lojrave. Përshëndetje, Leo! Dhe tani, eja të shikojmë stacionin. Leo, në çfarë ore do të mbërri treni? Oh, shikoni, po këtu nuk paska orë. Treni duhet të arrijë dhe të niset në kohë. A mund të gjesh ti orën? Ja ku janë. Oh, piruni i vogël paska sjell shumë orë. Cilën do të zgjedhësh ti, Leo? Në formë trekëndore? Jo. Në formë katrore? Edhe kjo jo. Rrethore. Po, kjo na përshtatet ne. Le ta vendosim orën në vendin e saj. Shikoni, akrepat po lëvizin. Gjithçka shkon për mrekulli. Ora po shënon 6. Treni ndalon në stacion. Dhe pasi ngarkohet, ai vazhdon rrugën. Miru pafshim tren!
Takohemi herën tjetër, Leo.